Kryetarja në detyrë e Bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, ka zgjedhur mbledhjen e Këshillit Bashkiak për t'i dhënë përgjigje emergjencës mjedisore që po shoqëron këtë sezon turistik. Lidhur me shqetësimin mbi praninë e mbetjeve urbane në çdo lagje të qytetit, Kryebashkiakja në detyrë Sako ka thënë se do të përdoret çdo mjet teknik dhe ligjor për evadimin e mbetjeve urbane deri në përfundimin kontraktual midis Bashkisë së Durrësit dhe Landfillit të Sharrës. Ne kemi marrë më datë 10 qershor me anë të Këshillit kemi marrë një vendim për miratimin e skenarit më të pavarshëm për qytetin e Durrësit, i cili është Nga ana tjetër kemi patur prej një viti tashmë kemi depozituar në landfillin e Sharrës pa detyrime kontraktuale dhe pagesa nga ana institucionit. Ndërkohë në mes të muajit kemi bërë kërkesën drejtuar Ministrisë së Brendshme, Ministrisë së Financave, Agjencisë Kombëtare të Ujësisë Kanalizimeve, si dhe Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit në mënyrë që të finalizohet kjo kërkesë e miratuar nga Këshilli Bashkiak, si dhe të financohet për 10 vjet tarifa hyrëse për Bashkinë e Durrësit. Në pritje të këtij vendimi dhe të vendimarrjes përkatëse të ministrive që unë lart përmenda, ne do të nuk kemi pasur mundësi të depozitojmë në landfillin e Sharrës dhe ndërkohë po përpiqemi që të gjejmë zgjidhje të tjera teknike dhe ligjore në mënyrë që të bëjmë depozitimin për qytetin e Durrësit në landfille të miratuara. Kështu që deri në përfundimin kontraktual të midis Bashkisë së Durrësit dhe landfillit të Sharrës, ne do të përdorim çdo mjet teknik dhe ligjor për të evaduar mbetjet nga qyteti. Përkaq, situata në Durrës vijon të mbetet problematike, si pasojë e pranisë së mbetjeve urbane në çdo lagje të qytetit.